Allah ku shpëndit nga afër gjithë situatën në spitalin e traumës. Ja të Kur kemi. Drita Sakoni, në morgë a në spital. Unë jam Daja e vajzës. Dhe tjati të ti, Kastriot Sakoni. Kujt i keni kërkuar ndihmë? Kam kërkuar ndihmë, kam folur në televizion, dy tre televizione sot. Dhe akoma nuk kam marrë një përgjigje. A keni telefonuar në urgjencë apo tek kërkim shërbimi? Madje telefoni i ti i dhëndrit punon. Mund t'i bi tani, telefoni punon. Nuk përgjigjet. Unë kam parë të merr sot aty. Njerëzit të coptuar, të sakatuar. Nuk e di, është një tmerr i vërtet. Faleminderit. Është të kuptueshme në fakt të dëgjojmë edhe në qytetarë të tillë. Doris, jemi së bashku drejt për së drejti. Zotria që ndoqëm është nga qyteti i Tiranës, apo jo? Zotria që ndoqëm, sa po dha një deklarat i cili po kërkon besën e ti, e cila quhet Banon në Tiranë, Zotria? Pra, si që shpjegoj dhe... Jo, Zotria si dhe vajza janë nga Thomani, atje ku ka ndodhë, ku ka humbur edhe vajza. Aja, nga Thomana, si që shpërur po. Dhe vetë Zotria, po, dhe si që shpërur vetë Zotria, pra Daja i vajzës.